Gënje e shtrat është një komedi e keqkuptimeve e cila do të inskenohet në teatrin e Gjakovës nga regjisori Kastriot Saçipi. Në këtë shfaqje komedi do të paraqiten dy polis të cilët kanë për detyrë që një familjeje e cila është duke pritur krishtlindjet tua interpretojnë lajmin për vdekjen e vajzës së tyre. A ka ndonjë problem? Nëse ma thonë ju. Por ka diçka që në skenë një situatë e tillë do të vijë si komedi. A, kemi një çështje pune? Jo, mëre. Mirë, po ata keç kuptojnë, mendojnë se ata kanë një gjetën kohë, kanë humbë një qenë dhe mendojnë se qeni dhe edhe qenin ata dojnë ashtu po si një njeri. Kështu që nuk mu arrinë asë si të tregojnë dhe kanë problem të tregojnë dhe kështu me gënjeshtra të vogla, ata arrinë të botë puna shumë ma keqë dhe kryot një gënjeshtër të për e malë. Këto situata, si pas regjisorit Saçipi, do të sjellin të qeshura shpërthyese në salën e teatrit të Gjakovës. Një komedie që diqme e zezë, sepse nuk ka komedia e zezë, ka të qeshura në vetë vete, disi, dhe kjo kom përstupja se do t'jen qeshura të shpërthyese kur ta shohë spektatori këtë komedi. Kurse ne, qytetarët paqëdashës, Përvoja gjatë në skenë aktorëve të kësaj shfaqjeje, sipas Saçipit, ka bërë që gjithçka të shkojë mirë edhe në ditët e para të provave. Gjatë punës po i shoh se ata janë sikur janë shfaqjen e parë, sikur janë të jenë entuziastë. Mirë, po kjo i ka marrë për 35 vite më gjatë në skenën e teatrit. Pra është një kënaqësi e madhe dhe publiku kanë shkatëruar me këtë aktor. Në kastën e aktorëve të kësaj komedie janë edhe Elida Shasivari e Ahmet Bakia, të cilët thonë se bashkëpunimi i të gjithë ekipit është duke sjellë rezultate të mira në këtë projekt. Është hera e parë që punoj me Kastriot Saçipin me Kaqën, është kënaqësi për gjithë ne, për mrekulli, nuk ka vërejtje as pak. Kemi prit gjithë me kënaqësi, jemi një ekip e vogël, një ekip që punojmë shumë gjatë, me përjashtim dy aktorëve të ri, mund të themi tri se ne kemi një bagazh pak më të qartë, kështu që asnjë problem, mirë shumë. Me ekipën të cilën punojmë, jam i kënaqur se i kom dy lloj aktorësh, ti quaj kështu dy lloje të rit dhe kolegët më të vjetër. Syysen Binaku, Mërveti, Elida, unë më të ndajtën kështu, më të vjetër, po kemi edhe Mondin edhe Altinën, cilët më të vërtet janë aktorë të shkëlqyesh. Kjo shfaqje, e cila pritet të zgjas rreth 1 ore 25 minuta, do të inskenohet në teatrin e qytetit të Gjakovës në fund të muajit tetor.